Të dashur maturant, sot nis një moment shumë i rëndësishëm për ju, provimet e maturës shtetërore. Mbi 27.000 prej jush do të përballeni me një seri provimesh që nuk matin vetëm ato që keni mësuar, por edhe përkushtimin dhe mundin që keni treguar gjatë gjithë këtyre viteve të gjimnazit. Sot nisni me gjuhën e huaj, më pas do të vijë provimi i gjuhës shqipe dhe letërsisë në 10 qershor, matematika në 17 qershor dhe në 24 qershor do të zhvilloni lëndën me zgjedhje. E vetmja gjë që kërkohet sot prej jush dhe në vijim është të përshëndroheni tek ajo që dini. Pjesa tjetër, organizimi, mbarvajtja e maturës, është përgatitur me shumë kujdes nga mësuesit, drejtuesit e shkollave, deri tek ekspertët e qendrës shërbimeve arsimore që për muaj me radhë kanë punuar për ta garantuar këtë proces të drejtë, të sigurt dhe të besueshëm për të gjithë. Që në janar janë shpërndar modelet e testeve, janë zhvilluar paratestimet në shkolla për të identifikuar vështirësitë, janë organizuar trajnime intensive me hartuesit, administratorët dhe vlerësuesit e testimit. Janë përzgjedhur me kujdes qendrat ku do të zhvillohet testi dhe është ndërtuar një fond pyetjesh në përputhje me programet orientuese. Kemi ndërmarrë edhe një hap të rëndësishëm për përfshirjen e nxënësve me nevoja të veçanta nëpërmjet testeve specifike. Për herë të parë, për nxënësit që nuk dëgjojnë, do të kenë pranë tyre mësues të gjuhës së shenjave gjatë testimit, një masë që siguron dhe nxit barazinë, dinjitetin për çdo nxënës. Në këtë proces janë angazhuar 145 administratorë të trajnuar, të cilët do të kujdesen për çdo aspekt të provimit, nga tërheqja e materialeve, kontrolli i ambienteve, ruajtja e fshehësisë deri tek dorëzimi i testeve. Ata do të jenë aty për t'ju dhënë gjithë qetësinë dhe sigurinë që ju keni nevojë. Janë ngritur 145 qendra testimi sipas standardeve, ndërsa 640 mësues janë përfshirë në procesin e vlerësimit për të garantuar një maturë transparente dhe të drejtë për të gjithë. Të dashur nxënës, e dim që keni kaluar shumë kohë duke studiuar, duke bërë ushtrime dhe duke u përgatitur. E dim që keni patur dhe do të keni emocione në këtë muaj, edhe dilemat tuaja. Ajo që ne si prindë si mësues ju themi është: besoni tek vetja. Më i mira është përpara jush, për gjithçka që vjen pas këtij momenti në rrugtimin drejt një të ardhme të shkëlqyer për të gjithë. Suksese!